gente é castanha. Feita aquela de meta. Mas dá meta sempre. Nosso herói, baixou um segundo. E amo tiramos o união mandou. Quem que é metido no dia, né? E que isto é melhor que não, né? Como isso. Que vida não é democrata? Pois é, já que o ministro achou melhor que não, mas ele está a partir. Que já não era que não ia se cantar a partir. Ah, tem uma razão. Se chacar, tens que chacar, mas se chacar, chacar, que eu é para punas do que chacar. É tu da punas do que fua dentro do momento. Da é treta punas, cuxa ti, olha. Cuxa ti que me fua, olha. Ai, de só para que torna. Mas que foi em 1600, mas eu vou gostar. Você que não veio, mas não lhes dominou. Fantástico. É certo. E eras 2 metros e já pionte, tjetras e shkurter e para kol të madh, e flok të kuqe, qa të themo, alamet, alamet vajz. Se një afrë në shtimë. Si një afrë, një afrë, tërë të keshë, në kenë. Po bëjë pra film ke që vjetë apo film. Nuk për njëri si ke qenë, si jetë. Që të vajz, edhe sot, edhe sot, po të bëjë film e për një qinë herë në njërë sa të vjetë. Ha? E pra bëjë me këto, ku të si ke. Po me bëjë. E bëjmër edhe si shef kukëvash jam. Regizori nëmër një, bitë tu për fundoj, shef kukëvash. Kus është bëjmë në seks, ma? Ajo e shkurtra, ajo e shkurtra është fantastike, ka vitë dhe në tharë, rëngjera me atë. Doktor, ka njerës? Jo, ka që këmon njerës, po neve nuk në lejo të afrojme atë jafë, në gjobisim po në panë atë. A se më po me hejtë të rojë? Ha? Ja, lekë. Lek, sa duash, lek, kam një mirë, 7.600 euro robë marë, qërë ke ti, asë që kam si dhe s'ke. Ke finë, më të shënë, ke finë, ke finë. Kjo në shpina ma e mirë.